Sot raftet e bukës në markete ishin të mbushura me bukë. Në për dyqane, një bukë nuk shitej më shumë se 33 denar. Ashtu siç paralajmëruan, bukpjekësit e mbajtën fjalën për ulën e çmimit të bukës. Vendimin e qeverisë për ngrirjen e çmimit të bukës e kanë mirëpritur edhe disa qytetarë, të cilët për televizionin Shenja deklaruan se vendimi është pak i vonuar, por i duhur. Okay, buka ku punuan në përfura, përpara disa vjet ku punuan. Edhe di pak e di se sa është buka, sa është harxhimi, sa material harxhohet, kupton. E mo, këta e kanë zmadhu diqë shmimin. Edhe jam cynë atane diqë shme rritë shmimin, halo ma shumë. Po mirë ma si kanë intrenu qeveria, kjo për shëndetja, më rrësh. E mo, frikna se këta mas janë të letë nërmët veti dhe fitin kokë, këta mas a ka deshme i marë dhe ma herët. Kjo me vonesë, dhe më tonë përfitimi ju ka ban, e qëta shi marin masat. Kupton, kjo manipulim pak me poplin. Jasë qëtërije se të jetë në denër. Unë e bleva për 21 denar, por kishte edhe prej 33 denarësh, prej mjellit të bardë 600 gram. Unë shumë shpesh mendoj dhe shikoj, çmimi është real, por shumë bukë mbesin dhe kthehen mbrapa në ditët normale kur harxhimet janë të qeta. Ndërkaq, për një qytetare tjetër, këto çmimet e bukës nuk janë reale. 35. Da. Ne e realna. Pa to e usnove në produkt. Treba dhe e po eftin. Nga një marsi, qeveria vendosi që një bukë mos të shitet më shumë se 33 denar, ndërsa kjo bëri që disa prodhues të bukës për dy të radhazi të protestojnë dhe mos të prodhojnë e as të dërgojnë bukë në tregjet e vogla. Proteste atyre përfundoi dje. Nga grupacioni industrisë të bukpjekësve, dje prelemruan se do të fillojnë të prodhojnë dhe të shpërndajnë bukë në tregje, por njoftuan se do të padisin shtetin.